Si të eliminoni pikat e zeza me past dhëmbësh dhe sot buke. Edhe pse shumë prej jush nuk duan ta pranojnë, pasqyra nuk ju gënjen dot. Pikat e zeza gjenden kudo në fytyrën tuaj, në ballë, në hund, në mjekër dhe mbi buzë. Dhe duket sikur çdo gjë që bëni është e kotë pasi nuk zhduken kur plotësisht. Trajtimi me avull mund të jetë një zgjidhje pozitive. Por kur mendoni që gjatë ti shumë esetist, zgjedhin të shtypin me duar pikat e zeza, ndoshta do ta mendoni edhe një herë të dytë këtë ide. Para se gjithasht duhet të dini përse krijohen ato. Pikat e zeza shfaqen në fytyrë kur qelizat e vdekura të lëkurës dhe sebum i akumuluar në poret e saj bashkëveprojnë me oksigjenin në ajër, duke formuar kështu disa pika karakteristike me ngjyrë të errët. Por është një mënyrë shumë efikase dhe efektive se si pa kurfar kostoje, ju ndihmon të hiqni ato. Përbërësit që ju duhen janë: ujë filtruar, një peshqir, sot buke, pas dhëmbësh dhe një furçë vjetër dhëmbësh me qime të buta. Fillimisht vendosni peshqirin e lagur me ujë të ngrohtë në zonën ku keni më shumë pika të zeza, pasi ky proces ndihmon në hapjen e poreve të lëkurës. Më pas, formoni një pastë homogjene me ujin e filtruar, sodën e bukës dhe pastën e dhëmbëve. Aplikojeni atë me mollzat e gishtave në zonën ku keni më shumë probleme dhe më pas me furçën e dhëmbëve fërkoni zonën butësisht. Pasi ju e keni fërkuar zonën për 2-3 minuta, lëreni dhe 2 minuta të tjera në qetësi. Më pas, fshijeni lëkurën me peshqir të lagur me ujë të ftohtë që të mbyllen poret më lehtësisht. Lëkura do të jetë e pastër që në aplikimin e parë. Ju duhet ta provoni këtë dhe do të mbeteni patjetër të kënaqur.